Bashkia ka vendosur të katërfishoj gjobat për çdo person që hedh mbeturina në tokë. Pra, nëse një qytetar ndot ambientin, ai do të gjobitet me 200 mijë lekë. Ne do të bëjmë një vëzhgim për të parë nëse Tirana ka apo jo kosha për hedhjen e mbeturinave. Gjatë vëzhgimit në rrugën e porcelanit, kemi konstatuar se në trotuare mungojnë koshat e mbeturinave. E njëta situatë është edhe në rrugën e Kavajës, që është një zonë mjaft e populluar. Edhe Unaza e Tiranës, përgjatë gjithë gjatësisë së saj, vuan mungesën e koshave. Qytetarët shprehen të kënaqur për masat e marra, por katërfishimi i gjobës është i papërballueshëm për xhepat e tyre. Ti që ne duket shumë, un jam dakord që të mos pështyjmë, të mbajmë trullin pasur, po drejtë është ajo që të eliminojmë sa më shumë ndotjen e mjedisit, por duhet edhe çik me karar. Është shumë iniciativë e mirë për mua. Është shumë e madhe, se edhe atje nuk është 200 mijë lekë në vendin ku rri unë, po mund vije 60 euro, 50 euro, 80 euro si mas faj që ban. Kështu që për mua shumë tarife madhe kjo. Gjoba si shifër mund tjetë pak e lartë, po si gjobë për mendimin ti në qëndronë shumë mirë. Kuma është e përbalushme me qipet e shqiptarët? Shqiptarët nuk kanë jenë përthesit milit. Ali po bi s'ka bukë me harë, kështë me pagujë dhe me gjobën, a i se kanë vuë ato, shumë ndatështë. Ndërkoj që masat ndërshkimore, për ato që ndosin krye qytetin vjajnë të rriten, ka ende persona që vazhdojnë të shpërfillin. Edhe pse çdo individ ka për detyrë që ta mbajë qytetin pastër, bashkia nga ana saj duhet të plotësojë detyrimin që ka ndaj qytetarëve, ta pajisë Tiranën me kosha për hedhjen e mbeturinave.